Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Si të pastroni mëlçin në kushte shtëpie vetëm me këtë listë të thjeshtë të ushqimeve? Problemet me funksionin e mëlçis nga dalësojnë në procesin e rënjës së peshës. Kjo ndodh sepse nga dalësimi punës së mëlçis e bën më të vështirë metabolizimin e yndyrnave. Mëlçia duhet të detoksifikohet rregullisht në mënyrë që funksionet e saj të jenë optimale. Referuar disa kërkimeve dhe studimeve të fundit, rekomandohet një nga mënyrat më efikase në detoksifikimin e mëlçisë. Receta e më poshtme mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë në fuqizimin e shëndetit të mëlçisë dhe parandalimin e njësër komplikacioneve. Përbërësit që nevojiten për këtë recetë të thjeshtë janë: një filxhan me majdanoz të grirë, 5 kërcejë selinoje, 6 gota ujë dhe 3 limon. Përgatitja e kësaj recete të thjeshtë bëhet në këtë mënyrë. I lani të gjitha përbërësit në ujë të bollshëm. Gjithashtu mund të përdorni edhe për larjen sodën e bukës dhe lëngun e limonit në mënyrë që të pastroni limonin me gjithë lëkuar. Më pas i fusni të gjithë përbërësit në një enë të veçantë përveç ujit dhe i miksoni. Kështu do të arrini të parandaloni edhe përfitimet të mira për shëndetin duke lehtësuar punët e mëlçisë. Përzjeheni bashkë me ujin derisa të përfitoni dhe të merrni një masë kompakte. Për rezultate optimale duhet të pini 2 gota në ditë nga kjo recetë përpara çdo vakti. Receta mund të pihet vazhdimisht për 3 ditë me radhë. Mund të bëni 7 ditë pushim dhe më pas ta përsërisni sërish. Përpiquni të qëndroni larg metaleve të rënda dhe të pini mjaftueshëm ujë për të shumëfishuar ndikimin e kurës pastruese në përmirësimin e përpjekjeve për të rënë nga pesha. Ushqimet më të mira për shëndetin e mëlçisë sipas ekspertëve të Healthline janë në këto: rrushi. Rrushi, përveç se një ngjyrë kuqe ose vjollcë, përmban një sër substancash mirëbërëse, siç është rezervatroli, që ka një larmi të vlerave për shëndetin e njeriu. Shumë studime kanë treguar se rrushi dhe lëngu i tij ndihmon mëlçin. Lëngu i pancharit. Sipas të dhënave, lëngu i pancharit është një burim i mirë i nitratit dhe antioksidantëve që mund të përmirësojë shëndetin kardiovaskular dhe të paksojë dëmet oksiduese dhe inflamacionin. Perimet. Sipas të dhënave, perimet si lagrat e vogla, brokoli dhe barishtet janë të njohura për përmbajtjen e lartë të fibrës me shijen e saj karakteristike. Ato kanë substanca bimore mjaftueshëm të rëndësishme. Ekspertët e lagrës së vogël dhe brokolit rrisin nivelin e enzimave detoksifikuese dhe ndihmojnë në punën e mëlçisë nga dëmtimet e ndryshme. Arorët janë gjithashtu një zgjidhje shumë e mirë në dobi të shëndetit tuaj edhe në lehtësimin e këtyre komplikacioneve. Arorët janë të pasura me yndyrna, substanca bimore ushqyese duke përfshirë këtu edhe efektet e vitaminës C, antioksidant të fuqishë. Kjo larmije përbërësve jep organizmit dhe veçanërisht zemrës mëlçisë shëndetin e plot, duke përmirësuar organizmin dhe duke parandaluar komplikacionet e tij, atëherë do të keni përfitime të larmishme për shëndetin tuaj. Peshku. Peshqit që ka nivele të larta yndyre nuk janë edhe aq të konsumueshëm, por janë të mirë për mëlçin. Studimet kanë treguar se ato mund të ndihmojnë në parandalimin e akumulimit të yndyrnave të rrezikshme që ruajnë nivelin e enzimave, luftojnë inflamacionin dhe përmirësojnë rezistencën e insulinës. Vaj ulliri është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm në organizmin tuaj. Vaj ullirit konsiderohet i shëndetshëm sepse ka ndikime të larta ushqyese në dobi të trupit, dhe si e tillë mund të japë rezultate të kënaqshme në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ai ka vlera në ndikimin në shëndetit të zemrës dhe metabolizmit dhe mund të ndihmojë gjithashtu edhe në përmirësimin e punës së mëlçisë. Mëlçia është një nga organet që kryen disa funksione thelbësore për organizmin e njeriu. Ajo shërben si baza për çdo porcion të metabolizmit. Mëlçia filtron gjakun, prodhon enzimash, përbën yndyrnat dhe çliron gjithashtu energjinë. Toksinat transformohen në një barrë të madhe për mëlçin dhe dëmtojnë ndjeshëm të gjitha funksionet e shëndetit të saj. Problemet e funksioneve të mëlçisë ngadalësojnë në procesin e rënjes në peshë. Kjo ndodh sepse ngadalësimi i punës së mëlçisë e bën të vështirë metabolizimin e yndyrnave. Mëlçia duhet të detoksifikohet rregullisht në mënyrë që funksionet e saj të jenë optimale. Referuar disa studimeve të rëndësishme, rekomandohet një nga mënyrat efikase për detoksifikimin e mëlçisë.
Kura natyrale që do të mësoni në këtë video rikthej në fuqin optimale të mëlçisë brenda disa ditve, në rast se ajo nuk është të rënduar ndjeshëm dhe doni të rrisni përfitimet e saj, në dobi të shëndetit tuaj, citojnë ekspertët e HealthLine. Pregatitja që nevojitet ka nevojë për këta përbërës. 5 kerci selinoje, 6 gota ujë, 3 limon. Pregatitja e kësaj recete mund të jetë një zgjidhje vërtet e mirë në dobi të shëndetit tuaj të mëlçisë dhe kryerjen optimale të funksioneve të saj. Mëlçia është një organ shumë i rëndësishëm për trupin e njerëzit. Ajo luan një rol thelbësor në jetën e tij dhe gjithashtu përmirëson pastrimin e gjakut, lufton infeksione të ndryshme dhe përmirëson tretjen. Mëlçia është organi i vetëm në trupin e njerëzit që rregullon trupin e saj në rast të dëmtimit, por ajo ka nevojë të pastrohet rregullisht në mënyrë që të ketë një fuqi optimale. Në këtë video do të mësoni disa receta të thjeshta të pijeve të shëndetshme si pas webmed që ju ndihmojnë gjithashtu në përmirësimin e punës së mëlçisë së suaj. Çaj lëkurave të limonit. Lëkurat e limonit janë të pasura kryesisht me vitaminën C dhe me shumë antioksidant. Përveç kësaj ato ju ndihmojnë gjithashtu edhe në rritjen e vlerave të antioksidantëve. Lëkura e limonit ju duhet 250 ml ujë dhe lëngu i një gjelle, lugje gjelle me mjalt. Pastrojni mirë lëvoret e tij me pak sot buke, lëkurat e limonit i zgjeni në ujë dhe më pas i hidhni brenda të gjithë përbërësit derisa të krijohet një masë një trajçme. Çaji i mentes. Mentoli të kjo bim përmirëson tretje dhe metabolizmin. A i kontribon në eliminimin e toksinave nga mëlçia. Për pregatitjen e çaj nevojitet një lugë gjethe me gjethe mente 250 ml ujë dhe gjysmë lugje gjethe me lëng limoni. Zjeni mente në ujë, lereni për 10 minuta dhe më pas sekulloni. Sipas dëshirës, mundet edhe të shtoni lëngun e limonit. Ky çaj mund të pihet 20 minuta përpara gjumit 3 javë me radhë dhe vlerat e tij do të jenë më të larta për organizmin. Çaji i kamomilit. Kamomili është i pasur me antioksidant dhe fitoushqyes të rëndësishëm për organizmin tuaj, dhe si i tillë mund të rrisë vlerat e trupit dhe të parandaloj komplikacionet. Ndaj nëse doni të keni vlerat të larta të kësaj përbërje në dietën tuaj, mund të shtoni përfitimet në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Sigurohuni që çajin e kamomilit ta keni pjesë të recetave tuaja, duke ditur kështu edhe përfitimet e larmishme që ai do të ofrojë në shëndetin tuaj. Kamomili është i pasur me antioksidant që ndihmojnë gjithashtu edhe në filtrimin e toksinave nga gjaku. Për këtë çaj nevojitet një lugë gjethe me lule kamomili dhe 250 ml ujë. Zjeni kamomilin për 10 minuta dhe më pas e lini mënjan për 10 minuta të tjera. E kulloni dhe e pini me njerë për para se të shtrijeni për të fjetur. Mund të ambëlsoni me mjaltë dhe kjo çaj duhet të pjetë në mbrëmje për 2 javë me radhë. Kështu do të arrini të parandaloni komplikacionet dhe të sidhni rezultatet e duhura në shëndetin e mëlçisë. Hudra është një produkt shumë i vlefshëm për shëndetin e mëlçisë. Sipas të dhënave, hudra aktivizon disa enzima të mëlçisë që ndihmojnë në eliminimin e toksinave. Hudra përmban alicin dhe selenium, ta dy përbërës pastrojnë mëlçinë dhe mbrojnë atë nga rastet e problemeve të ndryshme. Ndaj sigurohuni që ta keni pjesë të recetave tuaja hudrën, duke ditur edhe përfitimet e larmishme që ajo ka në organizmin tuaj. Qitroja është e pasur gjithashtu edhe me vitaminën C, pektin dhe antioksidant. Këta të fundit neutralizojnë radikalet e lira dhe detoksifikojnë mëlçinë. Rekomandohet që njerëzit të konsumojnë qitron në dietën e tyre për të përmirësuar punën e tyre të mëlçisë. Panxhari është i pasur me flavonoide dhe beta-karoten, çka do të stimulojë përmirësimin e funksioneve tuaja të mëlçisë. Dhe këto receta janë alternativa të mira në dobi të shëndetit tuaj, në lehtësimin e komplikacioneve dhe në sjelljen e rezultateve të kënaqshme në dobi të trupit. Limoni është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm për organizmin tuaj. Ai është një zgjidhje shumë e mirë për organizmin, madje edhe në rritjen e vlerave të trupit. Mund të përmirësojë shëndetin e mëlçisë duke u përfshirë vazhdimisht në dietat tuaja dhe duke lehtësuar kështu komplikacionet. Ndaj nëse doni që të përmirësoni shëndetin e mëlçisë, duhet të qëndroni të kujdesshëm atë që zgjidhni të konsumoni. Vëmendje: informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.